Përshëndetje sërish të gjithëve, unë jam Sibora Bitri dhe bashkë do të jemi në News Hour e nisim këtë hapësirë informative me zhvillimet kryesore. Vijon të jetë e ulët pjesëmarrja në zgjedhjet në Rutinën e Preshevës për përfaqësuesit në Parlamentin Serb. Shprehet i shqetësuar Shqiprim Arifi i Alternativës Demokratike Shqiptare, i cili thotë se kjo ndodh dhe jo vetëm për shkak përçarjes së shqiptarëve me mbështetjen e Kurtis, por edhe të gërimit me dy lista të ndara. Jemi në Preshev, këtu ku në orën 7 të mëngjesit janë hapur qendrat e votimit. Janë mbi 70.000 votues shqiptar në Luginën e Preshevës, që përfshin Preshevën, Bujanocin dhe Medvegjën. Vend votimet e hapura në Preshev janë pikërisht 38, janë 59 në Bujanoc dhe 25 në Medvegj. Një ndryshim në ligjin elektorali bërë në vitin 2020 favorizon pakicat etnike në Serbi. Janë 21 pakica etnike që në fakt favorizohen nga ky ligj. Ajo që ndodh është një përqindje prej 0.3, që në fakt, nëse një deputeti për të zgjedhur në Beograd, do t'i duheshin 1300 vota. Nëse ai përket një pakicë etnike, do t'i duhen 1000 vota. Po të kishim një listë, besoj që do të kishim më shumë votues. Besoj edhe kjo që është njëra ndër problemet që ndodhen këtu në Luginë. Në fund të ditës mund të dalim në konkluzion për sa i përket pjesëmarrësve. Ne jemi këtu për të vëzhguar. Të gjitha përshtypjet do ja dërgojmë misionet të Beogradit dhe në fund ata do të dalin me një deklaratë. E kam për herë të parë që vëzhgoj zgjedhjet në Serbi, por e di që disa parti shqiptare kanë kundërshtuar. Do të jetë interesante për të parë numrin e pjesëmarrësve. Inshallah fitojmë diçka, inshallah e drejta njeriut vjen në shpreje, se këta vetëm diskriminimin e njohin, nuk njohin tjetër, shtet i tillësht. Përkaja për deputetin Kamberi është e madhe në Kosovë, atër po besohet që një numër i madhe të nënve do të votojnë për koalicionin Beteja Shqiptarve vazhdon. Rrathe mëdhaje janë në kufirin mes Kosovës dhe Serbisë dhe po pritet një përkaje shumë e madhe që ata të vinë me votën e tyre të dëshmojnë që përkaja për listën respektivisht koalicionin prej 5 partive të jetë aty. Besoj që po, unë shpresoj që të kemi edhe deputetin e dytë, sa i radhe për njëtës listë, për Betejës Politike Shqiptare vazhdon, do të ishte shumë me fat dhe shumë e mirë për shqiptare që të kemi 3 deputet, por të shohim gjithçka është në dorën e votuesve shqiptarë. Përçarja tani që 2 vite është duke ndodhën në Luginë të Preshevës, kjo me mbështetje të fort të kryeministrit Kurti, sepse nuk është përçarje që ne e kemi dashur, por është përçarje që neve na i ka pru Kurti. Pra nuk është diçka që ne kemi lyp me njëri tjetrin të bëjmë, sepse në 2020-ën patëm listën e unifikuar, aty kemi mujtë të bashkohemi, ja? E kështu që çtash që do 2 vitet e fundit, përçarja ka ndodhur fuqishmërisht të mbështetur edhe nga Kurti dhe sot ja japim fakturën edhe Kurtit. Por është një politikë egocentrike dhe cilë mbështetet nga Kurti tash 2 vite dhe sot është rezultati. Dhe ju thuni 10.000 deri 11.000, po unë ndoshta thëmë edhe varsisht daljes në tërë Serbien, ndoshta mund të me qenë numri edhe ma i lartë për të dërguar një deputet në parlament. Bashkëpunimi unë me Kosovën, në radhë parë ka rëndësi për shkak procesit në cilat gjendet Kosova. Ajo është në dialog me Serbinë dhe ngjajshëm si çka Serbia marrëveshje speciale për trajtimin e pakicës kroate me Kroacinë, apo që ka një marrëveshje të lidhjeve speciale të Serbisë me Republika Srpske, synimi jonë është që ndikimi i marrëveshjes eventuale mes dy shteteve të jetë efektiv edhe në Luginë Preshevës. Dhe tash kur duhet të dëshmojmë vetë me prezencën tonë, me votën tonë, këtë duket se po flejmë pak. Ne patëm një tubim para disa ditëve në Prishtinë dhe ishin mbi 300 persona me origjinë nga Lugina e Preshevës që kanë shtetësinë dhe kanë dokumentacionin e Serbisë, që do të thotë ata kanë të drejtë vote. Ata kuptuan rëndësinë e pjesëmarrjes në këtë zgjedhje dhe ata janë sot duke pritur. Disa kanë ardhur dje, një pjesë e tyre kanë ardhur më herët, një pjesë e tyre akoma gjendet në kufir duke prit kalimin e radhës. Dhe pikërisht për procesin e votimit në Luginën e Preshevës, do të lidhemi drejt për së drejtë me kolegen Linda Karadaku.
Linda, të përshëndes sërish e dashur, këtë herë nga Preshevë, meqense në lidhjen e parë që ne zhvilluam bashkë, ti evidentove faktin që pjesëmarrja ka qenë e ulët, po kjo ndoshta i vjet faji edhe se në orët e para të mëngjesit, pjesa më e madhe mund të jenë pushim dhe gjithçka tjetër, ndoshta fluksi është në orët e drekës, ndoshta edhe pak sa të pasdites. Po si vijon trendi i pjesëmarrjes në këto momente që flasim? Përshëndetje Sibora, në fakt treni vazhdon të jetë i njëjtë, pra shumë i ulët dhe vazhdon të jetë i njëjtë i shqetësim. Rezultatet më të fundit për pjesëmarrjen i kemi 8% nga Preshevë dhe andiku mbi 10% për Bujanocin. Dhe kjo është para pak minutash që kemi kontaktuar qoftë me Preshevën, qoftë me Bujanocin. Jashtë zakonisht të ulta. Ndërkohë që në nivel republikan, si shtuhet këtu, pra në të gjithë shtetin e Serbisë, është diku te 20% që gjithashtu është shumë e ulët. Ju e dini që pjesëmarrja e ulët zakonisht nuk favorizon në opozitën, pra nuk është ajo që pritej nga partitë opozitare. Ndërkohë që në Preshevë dhe në Bujanoc, këtu ka disa arsye. Arsyeja kryesore vazhdon të mbetet përçarja e shqiptarëve në dy lista, arsye tjetër ka të bëjë me një lloj fushate dhe përpjekje të qartë dhe publike të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti për të mbështetur njërën listë zgjedhore shqiptare dhe duke çuar në fakt në përçarje dhe jo në unifikim të klasës politike shqiptare. Siç edhe e konfirmoi edhe Shaib Kamberi në Bujanoc për ne sot, vazhdojnë ato radhët në kufi dhe njerëz që vinë nga Kosova të cilët janë shqiptar të Luginës, por që janë të zhvendosur në Kosovë dhe vinë për të votuar, konsiderohen votues të zotit Shaib Kamberi. Ajo që shikojmë sot në fakt, nuk kuptojmë se nëse është Albin Kurti këtu në garë, apo Shaib Kamberi, apo Shqipëri Maripi. Dhe kjo është në fakt një problem. E ri theksoj është një rast unik, nuk ka ndodhur më parë që liderët politik, qoftë në Prishtinë, qoftë në Tiranë, të çojnë në këtë lloj përçarje dhe të kenë një lloj përzierje kaq selektive në politikën e shqiptarëve të Luginës së Preshevës. Më përpara ajo që është bërë kanë qenë përpjekje për t'u bërë thirrje që të dalin në zgjedhje, të dalin me një listë përbashkët, të unifikohen për të nxjerrë maksimumin nga ky numër votuesi që kanë, që nuk është i vogël, domethënë më shumë se 70.000 do duhet të nxjerrin të paktën 6 deputet, ndërkohë që rrezikojnë të mos nxjerrin asnjë. Ajo që dim deri tani edhe Shaib Kamberi e ritheksoi na e konfirmoi në Bujanoc është mbështetja e kryeministrit të Kosovës për listën e tij, ndërkohë që Shqipri Marifi, që është edhe kryetari i komunës së Preshevës, e ka shprehur qartë pakënaqësinë e tij dhe akuzat ndaj kryeministrit të Kosovës për këtë politikë përçarëse. Në lidhje me pjesëmarrjen, vazhdojmë të ritheksojmë, numri është jashtëzakonisht i vogël. 8% Preshevë, mbi 10% Bujanoci është shumë pak deri në orën 2 ose në orën 14, sepse ky është piku, pra deri në orën 4 pritet që të ketë votues. Pastaj do tjetë edhe më problem, sepse numrohet pastaj votuesit me një shifror, që është numër shumë i vogël, që nuk ngrejt peshë në fund. E qartë, Linda, unë falenderoj për përmbledhjen deri në këto momente, nëse ka zhvillime të reja, do të rilidhemi sërish bashkë. Ne ndërkohë vjojmë të mbetemi tek pjesa e pjesëmarrjes në këto zgjedhje që po mbahen në Serbi, ku në fakt, duke se edhe serbët nuk po shkojnë të votojnë për qeverinë e re në këto zgjedhje të jashtëzakonshme parlamentare. Deri në mesditë kanë marrë pjesë në votime vetëm 21.3% e qytetarëve. Qytetarët serbi janë drejtuar kutive të votimit për të shprehur vullnetin e tyre në zgjedhjet e jashtëzakonshme parlamentare, lokale e krahinore. Deri në orën 12, kanë votuar 21.3% e qytetarëve. Kryetari i Komisionit Zgjedhor të Serbisë ka thënë në konferencën e parë në media se janë në total 8273 qendra votimi që janë hapur në orën 7 të mëngjesit. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka votuar që prej orëve të para të së dielës. Ai ka pritur në radhë si të gjithë qytetarët para se të hedhë votën e tij. Vullnetin e tij në zgjedhjet parlamentare të Serbisë e ka shprehur edhe presidenti i Republikës Srpska Milorad Dodik. Ky i fundit ka 2 nënshtetësi. Gjithsej, 18 parti dhe koalicione janë vënë në përpjekje për të siguruar mbështetjen e votuesve. Pragu për të hyrë në parlamentin prej 250 vendesh është 3%. Të drejtë vote kanë rreth 6.5 milion banor, të cilët mund të votojnë deri në orën 20. Këto janë zgjedhjet e pesta që organizohen në Serbi prej vitit 2012 dhe mbahen vetëm 18 muaj
pas organizimit të procesit të fundit zgjedhor. Zgjedhjet janë nxitur prej zemërimit në rritje të publikut për të shtënat masive të këtij viti dhe kërkesës së vazhdueshme të opozitës për proces të rritje zgjedhor. Dy sulme në muajin maj që lan pas vetes 17 të vrar përfshirë 9 nxënës të një shkolle fillore, çuan në protesta që tronditën pushtetin e presidentit serb Vučić dhe partisë së tij. Jemi rikthyer drejt për së drejtë në hapësirën informative të News Hour, vijojmë me informacionet. Garat me makina kanë çuar në një aksident fatal në Kosovë. Ngjarja ka ndodhur mes natën e së shtunës, ku disa të rinj përgaroni me makina me shpejtësi të lartë në autostradën Ibrahim Rugova në afërsi të Prizrenit. Njëri nga automjetet ka goditur disa persona, të cilët po qëndronin pranë autostradës dhe kanë qenë duke ndjekur garën në momentin kritik. Nga përplasja kanë humbur jetën 3 të rinj, rreth të 20-tave dhe janë plagosur disa të tjerë. Garat me makina kanë çuar në një aksident fatal në Kosovë. Ngjarja ka ndodhur mes natën e së shtunës, ku disa të rinj po garonin me makina me shpejtësi të lartë në autostradën Ibrahim Rugova në afërsi të Prizrenit. Në një moment një nga drejtuesit humb kontrollin e mjetit, duke goditur disa persona të cilët po qëndronin pranë autostradës. Ata dyshohet që ishin duke ndjekur nga afër garën. Goditja ishte fatale për të tre të rinjt, Lordon Syla, Molos Delia dhe Nue Bibaj. Viktimat moshave rreth të 20-tave nuk arritën t'i mbijetojnë plagëve të marra. Delia e Syla ishin futbollist në klubin e futbollit Gjakova. Lajmi kopshëm për të gjithë ne sonte, humbën jetën tragjikisht dy ishin futbollistët tan. Ne si kryesi të klubit Gjakova dhe futbollistët e të gjithë grup moshave shprejmë ngushëllimet më të sinqerta dy familjeve Delia dhe Syla për humbjen e dy më të dashurve të tyre, thuhet në reagimin e klubit të futbollit të Gjakovës. Tre persona të tjerë mbetën të plagosur. Drejtuesi është arrestuar. Raportimet në mediat vendase thonë se shoferi automjetit është familjar i afërt i Lordi Sylës. Dy shqiptarë përkërkohen nga policia greke pas plagosjes së tre shtetasve grek në një lokal të Athinës pas një debati banal. Autoritetet helene dyshojnë se dy autorët kanë hyrë në Shqipëri. Policia greke prej disa orësh është ngritur në këmbë për të kapur dy shqiptarë, të cilësuar persona me rrezikshmëri të lartë për shkak të shkuarës së tyre kriminale. Ata janë identifikuar orët e fundit si autor të plagosjes së tre grekëve, të shtunën në mbrëmje jashtë një lokali në gazet të Athinës. Nga kamerat e sigurisë, duken dy shqiptarë që zbresin nga automjeti. Ata kanë debatuar fillimisht me tre të rinj nga Kreta, të cilët raportohet se kishin shkuar në kryeqytet për një bachelor party. Pasi debati banal, pasagjeri i mjetit godet me grush një nga grekët. Aty situata përshkallëzohet me përplasje fizike. Pasi momenti, shqiptari që ishte drejtues i mjetit nxjerr armën dhe qullon mbi grekët. Fillimisht, dy vëllezërit nga Malia e Kretës, të moshës 29 dhe 34 vjeç, janë në gjendje të rëndë shëndetësore në klinikën e neurokirurgjisë me dëmtime në kokë. Me plagë më të lehta, po trajtohet shoku i tyre 29 vjeçar. Sipas mediave greke, dy shqiptarët e shpallur në kërkim janë pjesëtarë të grupit Lions, të cilët akuzohen edhe për vrasjen e 20-vjeçarit Pëllumb Islami nga Delvina në shkurt të këtij viti. Dyshimet janë se ata ose janë arratisur ose po tentojnë të arratisen drejt Shqipërisë. Të tjera detajet dalin nga vrasja në burgun e sigurisë të lartë në Peqin. Autori Sokol Mjaca e ka deklaruar se kreu vrasjen pasi kishte mësuar nga të burgosurit e tjerë se do të hynte në regjimin 41 bis. Nëse ky lajm s'do të ishte i vërtetë, Mjaca i thotë se nuk do ta kishte qelluar Arben Leshin atë ditë, por ai ka vijuar thjesht për emrat konkret apo nëse ishte paguar për këtë vrasje. ABC News ka siguruar pamjet e banesës së Mjacait në prekal të Shkodrës, ku jetonte në kushte të mjerueshme babai i tij. Sokol Mjacaj nuk ka pranuar të bashkëpunoj me prokurorin e Elbasanit, edhe pse hetuesit i kanë ofruar ati statusin e bashkëpunëtorit dhe heqen e dënimit me burg për jetë, por mësohet se Mjacaj ka këmgullu që konflikti me si dhe Arben Leshit ka ndodhur për shkaqe banale, duke mohuar të jetë porositur nga personat të tjerë në këmbim të parave. Nga ana tjetër, prokurori i Elbasanit ka shtuar dyshimet se 28-vjeçari mund të jetë porositur për të kryer vrasjen, dhe në të njëjtën kohë ka dyshime se ai ka bashkëpunuar me zyrtar të lartë të burgut të Peqinit për të siguruar pistoletën me të cilin kreu dhe ekzekutimin. Hetuesit kanë dyshime se arma e zjarrit, me të cilin u qellua për vdekje Leshi dhe u plagos shoku i tij i qelis, Indrit Shaqa, ti jetë futur gjatë ditëve të fundit në ambientet e brendshme të burgut të sigurisë së lartë.
Deri më tani janë duke u kqyrë pamjet e kamerave të sigurisë në ambientet e brendshme të burgut. Kjo për të mësuar rolin e personave që mund të kenë ndihmuar mjatësajnë. Pjesë e hetimeve është edhe një telefon që u gjet 28 vjeçarit në Qeli në qeshor të këtij viti. Grupi hetimor po verifikon nëse kjo e dhënë ka lidhje me vrasjen e Lëshit, ndërsa deri më tani në pranga kanë përfunduar 13 zyrtar të burgut të Peqinit, përfshi dhe drejtorin e komanduar Kamber Hoxha. Nga ana tjetër, policia ka ushtruar kontroll në banesën e vëllait dhe babait të Sokol Mjacajt për të gjenur sendet jashtëligjshme apo prova të tjera që mund të vinë në ndihmë hetuesve për zbardhjen e vrasjes së Lëshit me zgjidhjen e së premtes në ambientet e burgut të Peqinit. Po përgatitet për të trafikuar një 29 vjeçare në Belgjik për shfryzim për prostitucion, arrestohet në Tiranë një 29 vjeçar nga Fieri. Ai kishte siguruar të rres po nga Fieri dokumentat falsifikuara të cilat do t'i përdorte në vendet e Bashkimit Evropian. I arrestuari rezulton person me rekordet më pashme për të njëjtën veprimtari kriminale, ndërkohë që është proceduar penalisht edhe 29 vjeçare, së cilës janë sekuestruar edhe mjete identifikimi të shtetësive të ndryshme. I kërkuar për tentativë vrasje, arrestohet në Tiranë një shtetas turk i shpallur në kërkim ndërkombëtar. 48 vjeçari është kapur nga shërbimet e policisë në zonën e Unazës së Re. Hasan Ozçan është shpallur në kërkim ndërkombëtar pasi gjykata e krimeve të rënda në Istanbul e ka dënuar me 3 vite e 28 ditë burgim për vepra penale pjesëmarrje në vrasje dhe vrasje mbetur në tentativë, parashikuar nga Kodi Penal i Turqisë. Interpol Tirana vijon procedurat për ekstradimin e këtij shtetasi drejt Turqisë. Shqipëria shihet si një aleat kyç për Italinë dhe Anglinë në menaxhimin e krizës e migrantëve të palishëm. Associated Press e konsideron Edi Rama një partner vendimtar të Sunak dhe Melonit pas takimit që tre kryeministrat patën në Rom për çështjen e refugjatëve. Një aleat kyç e quan Associated Press kryeministrin Edi Rama në një shkrim që hedh dritë mbi takimin e kësaj fundjavë në Rom të krerëve të qeverive britanike, italiane dhe shqiptare. Agjencia shkruan se Giorgia Meloni dhe Rishi Sunakut, të cilë zhvilluan bisedime në Rom, i bashkua dhe homologu shqiptar Edi Rama, i cili shihet një alat kyç për përpjeket për të menaxhuar ardhjen e emigrantëve nga Afrika Veriut në brigjet europiane. Italia dhe Anglia vendosën të bashkëfinancojnë një projekt të parë për riadhësime vullnetare në qendrën e migracionit në Tunizi. Meloni, Sunak dhe Rama ran dakord për nevojën për të menaxhuar migracionin e parregullt në një mënyrë gjithnjë më të strukturuar, duke intensifikuar më tej bashkëpunimin mes tre vendeve për të luftuar trafikimin e qenieve njerëzore. Siç thot Associated Press, në muajt e fundit, Sunak ka zhvilluar një partneritet të fortë me Melonin dhe ka kërkuar të fitojë mbështetje nga liderët e tjerë europian për këtë çështje, që sipas agjencisë Associated Press, shihen si partner vendimtar. Sunak mbajte një fjalim për para partisë Melonit dhe para lajmëroj se dështimi për trajtuar qëtën e emigrantëve do të përfundonte në shkatërimin e besimit publikut tek politikanat dhe qeverit. Ndërkohë marveshja mes Romës dhe Tiranës për të pritur dhe përpunuar emigrant në Shëngjin u pezullua nga gjykata kushtetuese shqiptare. Mirë po Rama, ju tha italianëve të shtunën se ai ishte i sigurt në vlerësimin e gjykatës për marveshjen, sepse nuk ka asgjë kushtetuese, da i preqi vendimi të merret shumë më shpejt se afati i Marsit. Paralel me këto zhvillime, më shumë se 60 emigrant besohen se janë mbytur në një varg të fundosur në brigjet e Libisë. Viktimat e fundit janë nga Nigeria, Gambia dhe disa vende të tjera afrikane. Libia është një nga vendet kryesore për nganisën e emigrantët që synojnë të kalojnë mes dhëun për të arritur Europën. Sipas agjencisë së OKB-s për refugjatët, vetëm këtë vit në Itali kanë mbritur 153.000 emigrant, kryesisht prej Tunizisë dhe Libisë, ndërsa 2200 të tjerë janë mbytur, duke tentuar të bëjnë këtë rrugë, e cila konsiderohet ndër më të rrezikshme të botë për emigrantët.
Vijojmë me informacionet, Papa Francesku feston sot ditëlindjen e tij të 87. Kryeministri shqiptar Edi Rama e ka uruar ato përmes rrjeteve sociale për edhe 100 vite të tjera jetë. Ati shenjtë ka pasur së fundmi disa probleme shëndetësore dhe kanë udhuar pjesë të ndryshme të tureve të tij pas sugjerimeve të mjekëve për pushime her pas here. Megjithatë, ai është rishfaqur në publik duke kryer rituale të përjashtme në Vatikan. Papa Francesku vizitoi Shqipërinë në vitin 2014 dhe së fundmi ai u shfaq duke dërguar një mesazh të ri me shqiptarë që ta duan vendin dhe të mos largohen prej tij. Ka filluar countdown-i i orëve në liri të Sali Berishës. Nesër paradite, në Këshillin e Imuniteteve mbrin prokurorët e SPAK, të cilët kanë kërkuar arrestimin e tij, ndërsa ditën e martë parlamenti thret seancën e posaçme plenare për t'i dorëzuar SPAK liderin e foltorës. Ajo që kishte kërkuar do t'i vi. Sali Berisha do të përballet në kuvend në Këshillin për Imunitetin me prokurorët e SPAK-ut, të cilët kërkojnë leje nga parlamenti për arrestimin e burka po arrestin në shtëpi të deputetit. Lideri i foltorës prej javësh refuzoi të paraqitej pranë gjykatës speciale me argumentin se masa ndaj tij ishte marrë duke anashkaluar kuvendin dhe ai nuk i binde një vendimi antikushtetues. Tani që prokurorët rokiten në parlament për heqjen e imunitetit të tij, Sali Berisha nuk e ka konfirmuar ende nëse do të ulet për balltyre në mbledhjen vendimtare të orës 12, edhe pse grupin e deputetëve e kishte kundër. Sali Berisha ka thirrur këtë të hënë proteste kryesie kuvendit, në të njëjtën orë që Këshilli për Mandatet dhe Imunitetin do të mbledhet për arrestimin e tij. Gëzmend Bardhi nuk e mbështeti idenë protestave, por ai është një prej 30 deputetëve që janë drejtuar gjykatës kushtetuese për të ndaluar arrestimin e Berishës. Ish kryeministri është në hetim nga SPAK-u për dosjen Partizani, nga privatizimi së cilës sipas prokurorëve, dhëndri Berishës përfitoi të paktën 5 milion euro. Për këtë lideri foltorës u vurën hetim për akuzën e korrupsionit pasiv, dhe ndaj tij u caktua masa detyrim paraqitje dhe mos dalje jashtë vendit, por Berisha nuk ju bind me argumentin se kishte imunitet. Pas tre mos paraqitjesh pranë SPAK-ut, prokurorët kërkuan një masë më të ashpër ndaj tij me arrest në burg apo shtëpiak. Berisha ka deklaruar ta respektoi vendimin që kalon nga kuvendi, pavarësisht se prokurorët i konsideron ushtar të Ramës. Socialistët s'do ta mbrojnë Berishën, njëjtë siç kanë bërë me çdo koleg të tyre, dhe do të autorizojnë prokurorinë e gjykatën të marrin masa ndaluese ndaj tij. Kuvendi ka parashikuar të martë një seancë plenare të posaçme për të votuar heqjen e imunitetit të Sali Berishës. Pas rreshjeve të dëborës një ditë më parë, ulën ndjeshëm temperaturat në vend, kryesisht në veri dhe juglindje, ku termometri ka shënuar minus 5 gradë Celsius. Megjithatë, në akset nacionale nuk ka probleme me qarkullimin, në disa fshatra mungon energjia elektrike. Kushtet e motit janë përmirësuar ndjeshëm këtë të diel në vend. Sipas autoritetit rrugor shqiptar, qarkullimi vjo normalisht në të gjitha akset nacionale. Ndërsa drejtuesit e mjeteve që udhëtojnë në rrugët me prezencë bore, rekomandohen të përdorin zinxhir dhe goma dimërore. Pas rreshjeve të dendura të borës në Kukë, situata paraqitet e qetë. Në të gjitha rrugët e kësaj bashkie qarkullohet normalisht. Edhe në Has rrugët rurale janë të kalueshme, përveç akseve Cahan-Dajcë dhe Cahan-Kishaj, ku vazhdon puna për hapjen e tyre. Në bashkinë e Tropojës nuk raportohet asnjë problematik me qarkullimin. Furnizimi me energji elektrike është normal në të gjithë territorin e qarkut Kukës, përveç lagjes Gostil, fshatrat Pogaj, Kishaj, Gjinaj, fshatrat Nikoliq, Vlahen dhe Golaj në Has, Lekbibaj, Kasaj, Padesh, si dhe Tropojë e Vjetër. Situata është përmirësuar edhe në Korçë. Rreshtjet e borës janë ndërprerë, ndërsa vijojnë të jenë të ulta temperaturat, ku gjatë natës termometri ka shënuar minus 5 gradë Celsius. Në këtë qark, akset nacionale dhe ato turistike janë të qarkullueshme normalisht. Gjithashtu, është rikthyer energjia elektrike në shumicën e fshatrave të thellë të bashkisë së Maliqit dhe Vollit, Pogradecit dhe Kolonjës, ndërkaq rrugët rurale janë të kalueshme me zinxhir. Për shkak të erave të forta, ka ndërprerje të energjisë elektrike në disa zona në Shkodër, Puk, Fusharës, Vaun e Dejës dhe Velipoj. Në këtë qark nuk raportohen problematika në akset rrugore.
Ndërkohë moti i keq ka shkaktuar një tragjedi në Argentinë. Nga shembja një qendre patinazhi, si pasojë e erës së fortë dhe stuhisë, kanë humbur jetën 13 persona, ndërsa ende vijojnë kërkimet nën rënoja. Moti i keq në Argentinë ka shkaktuar vdekjen e 13 personave. Si pasojë e stuhisë dhe erërave të forta, është shembur një pjesë e qendrës së patinazhit në Bahia Blanca. Referuar kryebashkiakut të qytetit, 13 persona kanë humbur jetën, teksa nuk përjashtohet mundësia të ketë të tjerë nën rënoja. Shëmbja një çatie në mes të festivalit të patinazhit artistik shkaktoi këtë tragjedi në mes të një stuhie me erë të fortë dhe shi që shkaktoi dëme katastrofike. Stuhia dhe erërat e forta goditën bregun e Amerikës së Jugut të Shtunën. Qyteti Port ndodhet rreth 400 milje në jug të Buenos Aires, ndërsa erërat e forta arritën shpejtësin 150 km në orë. Presidenti Argentinas, Javier Milei, shprehu ngushëllimet për familjet e viktimave dhe u kërkoi banorëve të qëndrojnë brenda, pasi intensiteti i erërave nuk pritet të ulet. Stuhia e fortë goditi edhe kryeqytetin duke shkaktuar ndërprerje të energjisë dhe dëme të konsiderueshme, ku çatit e shtëpive dhe bizneseve fluturuan. Po ndisht drejt për së drejt japësirë në informative të News Hour. Gazetarë dhe politikanë janë vlerësuar me çmime këtë fund vit nga gazeta Koha Jon. Me çmimin e karrierës është vlerësuar drejtoria ABC News Sokol Balla, Anila Hoxha është shpallur gazetarja e vitit, ndërsa ndër politikanë është vlerësuar presidenta e Kosovës Vjosa Osmani. Gazeta Koha Jon, e para media e pavarur në vend pas viteve 90, ka vlerësuar me çmime këtë fund vit disa prej gazetarëve shqiptar. Si tradit që ka 32 vite kusur, ne mbillemi si dikur që oku ishte data themelimit 11 maj, ose fund viti. Pra e imi mbledhur, a tradit e ka hershme, imi mbledhur, imi zën, imi pajtuar prap, imi zën prap, edhe sonde për shumë 2 ambulanca një arshë, si dhjetë që shko puna, por me lejoni të them që çmimet e sotme janë 7 çmime. Me çmimin e karierës është vlerësuar drejtori i ABC News Sokol Balla. Shumë faleminderit për vlerësimin, megjithëse këto çmimet e karierës kanë dy gjëra të këqija. E para jepen kur skeçat japësh tjetrit në çmim tjetër. Dhe dytat kujtojnë moshën. Kështu që gjithsesi unë e vlerësoj shumë pasi thjesht fakti që kemi kaluar korridorin e gazetës Koha Jon është një nder. Me disa shkrime investigative, Anila Hoxha ka marrë çmimin gazetarja e vitit. Ju uroj çdo gazetari që është jo vetëm këtu, po që ushtron këtë mision pisnik në Shqipëri, të vazhdoj të jetë i paanshëm në shërbim të misionit ti dhe për publikun, skrupulozën në dhinë e fakteve dhe gazetarë deri në fund. Moderatoret më të mira janë vlerësuar Erla Mohili dhe Alba Alishani. Një çmim shkoj për te kufive, jo për gazetar, por për politikanin më të mirë, të cilin e mori presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani. Dhe përfundon këtu News Hour me mua si Burabitrin, por për çdo informacion, mjafton klikoni në faqen abcnews.al, ku me vetëm një klik përditësoheni me të reja dhe zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. ABC News e gjeni edhe në Valter Radio në frekuencën 105 FM. Vetëm pas pak të jeni në shoqërinë Balkan Files. Bashkëndajemi këtu, miru pafshim.